Më gjesi mi këtërë në studio. Ha morej, futi ani të qekë. Ne isha në dhe. Ishim këshu, nisja, wow! Wow! Ja kemi nisur, dhe i fëtuar jëmë ka ardhur. Me shumë kënajsi, prezentojmë profesor Sezan Gurin, ambientalist. Më gjesi profesor. Shumë kënajsi. Më gjesi. Kënajsi. Më shte në erde. Unë thashëm më përbare se të nisim, që ne të këshim planifikuar për pasu në emision, po më ndoshim, profesor Sezan ishë nga njerëzit që më taftosh dhe të thasësh për gjithçka. A e di shumë mirë të diskutoj. Por një tem që ti ke provokuar, le temi gazetarët në rjetë, ka ishën hedhja kupave. A nuk e di ashtë termi dur, kjo është hedhja kupave. Kështë përdoret? Po, po. Përse ke hedhur kupa në kuris, në shpinë, sa aty hidhen, apë? Po, po, po. Unë bajam në di... Ja, shkjo foto, po. Po, unë bajam në di vogë që nena ku ftoheshim, me i the kupa. Ne i thoshim venduza ose kupa. Dhe në kod që kjo ka ndryshim të letë, sepse ka të bëj me, edhe me pak prerjet letë aty ku vendoset kupa, prijet pak lëkura dhe del një loj, del pak gjakë të tubit. Dhe unë në këtë, po, nuk është e dhimshë, se ti nuk e shefat, mund të shofësh pjesën e fundit finale, që me dërte aty shef një diçka të mpiksur, një diçka që njeri ju ka nevojt, por më shumë se njeri ju ka nevojt, ka nevojt ne. Ne burat i. Ne burat? Se burat. Se ne burat. Po sepse edhe gratë, po djetë, zonjat gratë kanë qarkullimin e tyre, pra ndaj edhe gratë rojnë më shumë, 5-6, 10 vjetë më shumë se burat, sepse vetë pastrojnë, pra ndaj edhe quen gratë dhe mitra, pra ndaj edhe toka quen dhe mitra, dhe u, mitra, mitra, motër, motër do totë, motra e male, motra do më nështë, pra ndaj edhe quen madhër, pra motra që nena... Madhër, motër, mitër, gjitha bashkë. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër, pa diskutush në kjo, pa është tjetër, emision da bimë të në bërë shirë. E di, e di, pa jetër në gjesë. Ditë e dhe duke qënë se toka vetë pastrojt, po ti vëshre për shumë deti vetë pastrojt, sa bukur në orën 2-3 deti, në dhjetë gjitha plerat në brek deti, e të meshre, e bukur, fardi, në flati. Këshu është edhe femra, këshu duhet jemi dhe ne meshkut, ne trapët. Ne ju pastrojt në të loj forme. Në këtë loj forme, ne trapët i, që ose duhet të loj trapët, quhet trapër, quhet jo, quhet. Ne shiko, që parasysh trapën, ne do më dhe. Mjetë lëndruese, të të demi kështu. Ose duhet demi të i lurojmë gjak, dyherë në vit, të paktën, që edhe shpëton njët njërë ju, po në rralë parë shpëton veden, shpëton veden. Pa ne në të kuptimi i kësat tjarës, po e tem do të dyherë. Ose duhet bësh, kur ndrojt gjaku në dy stint e vitit, në pranverë dhe në vjeshtë, njëri ju duhet të pia të lengur në recinit, vaj recinit. Vaj recinit, no. Edhe o pastrojët, kolona e zorë strashi, është fantastike, di. Këte e di nga gjyshja, këte gjithë. Bile gjyshja mi kam mësuar gjitha, di. Dhe të ndrejtë. Unë do të që, atere nuk jem baja shënim, po i kam bajtur mendë dhe kujtojnë të shi. Po, e vleshme, gjithë si, nuk është nevoja. Blokon këtu ti në regullje. Po, në regullë. Si shkon ti të edhe shku, po do bredhja e shumë, dhe edhe kam bredhur në verë shumë, në gjera turistike, historike, dhe i kisha shpatua të ngrira. Dhe e mendova njërë, ma ndimoj edhe i tjetër, ta që orë, provohoj me kupa, edhe provova, se ke i denti, të ka shumë unë masajtë, që në to masajtë, nuk i kam gjem e to. Por amati... Në do të të prekin, apo thjesht nuk të pëlqen masajtë? Jo, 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 nuk e do masajtë, se zërë, ishtë burra të masajtë, e të përmohë fare. Jo, jo, ishe me, e ndjeva vetën, jarë gjagunisht letësuar ti. Do të të që elme të tubit, që jam të gjagu, unë të teorin e gjagu toksina dhe di nga lëngu i pusit, ne unë nga jam i gjire nafti dhe kur ne shponim, i lëng pusi argjile shkonte poshtë dhe merte meturinat dhe si të mbaje lëngu në pusit, po ne kishim tabelat, mëla, disa, lëngu i argjiles, gjaku, është që gjaku i trupit. Edhe me dërte e shurës procesin që bënim ne në shpimet e pusive të naftës dhe gjaku atë rol ka pranë, që ofse ti do, ti e shmirë, mba gjaku, kaqë. E gjeta. Jo e me diabetet. E gjeta, pa e gjeta. Jo, sinqerisht, jo diabet, jo tension, përfitoj nga rasti. Diabeti dhe tensioni nuk janë së mundi. E ta o bësheja. Se shumë e duan njerëzit, ta thoi o bësheja. Ta thoi e i bërë. Vetë ma shumë besojnë. Po unë e kapa në një, sepse njeri ju, diturija njeri ju, ose mëquri njeri ju, varet qa të reqë, edhe sa i përcil ato që të reqë. Edhe unë e troqë e këtë, që
nuk janë sëmundje, janë sëmundje dietologjike. Dhe kur shoh njerëz që marrin ilaçe për tensionin, për diabet, pafundi, është turbim i madh. Ç'do të bën? Ç'do të bën? Ushqim për apo tempra gjakun, pi ushqime, tregullor gjakun, ja kështu fave, je elegant. Po kupa 2 në vit, vajrecinë 2 në vit, dhe ku është mjekësia këtu? Ku ka një herë në vit ke ligjeni i zi në lënie në gram sa dije, një herë në vit futu deri këtu, ajo ka kripra. Po, ndalemi tek këto. Përveç kupave, ti thua dhe sugjeron që ka mënyra të tjera alternative kurative të natyrës. Si? Duhet të shkojnë njerëzit në ligje, por shumë se ne vetëm ligje kanë. Janë 6 mënyra alternative, i 7 është mjeku ti. Prandaj thot ai, ku do vesh ke jatroi, thot ai, apo i ke që voj. Alternative, profilaktika, profilaktika e para, mënyra e ushqyerjes, e dyta, bëj një kujdes, zjet ato, për shembull, kafshët mori ti vajzë, kur së murin ti qa, shkojnë ke doktori ato, ja. Luani, ku ka, ke ka së mundi? Shkojnë luani të doktori, doktori më shikojnë që kse jam së murin. Po, fare, po, pra, elefanti qa, po, kur e pizkojnë, po, fare, më, kur e pizkojnë gjartë për elefantin, qa do ke doktori, ja kërcet një vrabje, ke filan pëmdi, ke filan pëmdi, duhet të kruhet atje, edhe ajo pema që është natyrë, ja e di ku është ajo pem, ose i riqi, mbasi ka shumë gjatë prej një riqi, elmohet i riqi, mi po për të qelmuar, ja kërcet një vrapi i riqi, di që ka kalon. Po ne tani çaj diet, ti ikim te pema ose po jo, po ti do e ke ti. Po pra, po ti mos e kruajm pem, po ti e ke një pem për një sëmundje. Pra, ato janë mjekët që ti ta zëm doktorët, ti përmendëm ato alternative, se mase do thua që përmendja ju i merja ajo i fan gjeqin masi po shko atje orë unë kam këti gje përdori njerë të ty ke ko ke mjeku pra ke ko po të vesh ti që ja uf edhe ke mjeku duhet vesh ke jatroj apo ke e që voj jatroj është aji mjeku greqisht që e shqip jatroj aji që të bënd të rosh jatroj dhe apo te e që voj aji që vojnë pra ti aji që voj që aji që vojnë aji që ka vojnë unë aji së mundi po do vesh ke aji një me to taj tret do vesh ke aji që ka vojnë njerë ta pjusë është ti. Për shembull, ranga ftoja i, do të pyesë një person që kishte rënë nga pema. Jo i thaj, do të vish ka një person që ka rënë nga figu. Nga figu. Se nga shtitë rënë nga figu, tjetër rënë nga ftoj. Pra, edhe ke. Se dëshojnë dhe pemat. Normal. Po patjetër se figu ka rënë tjetër më vjet. Dihet ka një shpjegim, po e tjetër kur të më prapë. Po. Edhe figu është rënë tjetër dhe prandaj do vesh ke ai që ka rënë nga figu. Kështu është edhe je nga stomaku ti, po pyetën e atë pa metoda e katër. Pasaj do vesh ke metoda e 5-6 ke mjeku e 6 e 7 është operacioni. Është ajo thika që quhet thika e bicuri e hekur. Shikojmë të pamjen e profesorit në përmet. Po, në bënç përmetit. Në përmet? E kemi mbrojtë këtë anë, e kemi mbrojtë, kemi bërë, qas kemi bërë për këtë anë. Aty është shumë bukurë, ka shumë vizitorë. Edhe vijem puna, i ngreti, e merë në telefondi, kërë redaktorin me cënës, a i të ngreti telefondi. E të mërshme. Për qa, për të mbrojtë, edhe kam thënë ka qekë, të fytyrë të shumëtuar, mos e nxirë. Pa ato që bëj, ato që them di, meri futja në gojnë e një tjetëri edhe në zirit, kërë redaktorit, një telefon, kërë redaktorit me që njerë. Po unë era për ju, unë era për ju simpatikër, po se zvimë për atë. Për ne të bukrit e dhe otë. Po në regu, dako. Edhe ligjat, kanë këtë të mirë ligjat, të atëm të du ligjat, që prap është alternativ, edhe kjo është alternativ aj 5 ligjat. Qëfar? Që duke qënë se kanë edhe vendi jonë, vendi me i bekuar në bot, në bot. Jo në Balkanë e Europë, në botë, pse? Sepse ka disa lojë ligjës që nuk i kanë, mund të ketë, që kia ka vete një ligjë. E unë e arova jemë, po kam qenë në ati me specializim për mjedisin që kia në 2001, nese, këtu 7 lojë ligjës, sarandapora, sarandapora, me magnes, kjo që ishim në lenije, me mangan, kjo në ardenis, me sjufrë, vazhdojnë, urva gurore, me sjufrë, në vend tjetër, me mineral të pra. Po këto të përmetit? Përmetit, kanë minerale, bile unë theme shaka, gjithë tabela Mendelejevit, 104 element, ligjat shqiptare i kanë. Do të tëtë, që ti kur ke maksi trupi të kripave minerale, që zakonisht ashtë nuk egzistojnë më magnezi, mangani, vitamina B, duke përdorë pesticide ti, këto ikin, këto vitamina nga bima, duke që kura patate, domate, po në pak, si ke vitaminat, atë edhe që përnë, do vesh njerën të muaj, do vesh në ligja, do vesh në ligja, të futësh kemët, futësh trupin, edhe ati e ti trupi vetë e në komunikuse shkëmbenë, nëzirë toksinat, edhe merë mineralet që ka ujë. Mund të shkoj kushdo? Kushdo, me përlerë që ato mjeku, me blerë mjeku. Po se po, me ta me tension, ose me zemë, nuk
unë nuk e besoja atë gjë. Unë jam me pak atë zemrë që kam bërë ta stenoza, vajda atje, u futa, ose mi para 3 javësh në gramsh në Lenie, ose mi rundjeva atje. Futa edhe këtë kupat, akoma më mirë, edhe punoj 16 orë në ditë. Sa herë do të shkojmë në vit, për shembull? Ose cilat periudha më? Shiko, unë them që të bijem shkurt, unë them që njërë një javë njeriu do të shkojnë malë. Njërë një javë. E sigurt kjo, sepse forca e gravitetit që ka mali është më e vogël se sa në fushë. Dhe forca në fushë është në malë, graviteti i tërheq këto plaçkat e barkut, i tërheq, zgjeron, i bën të rënda. Edhe ngjitja një në mal bën një kompensim të atyre që ke jetur malë. I ke parë tani shqiptarët ecin si zviceran të lehtë nëpër malë. Mbaj mend kur mbroja ecet në Dibër, 1850 vjeçar, më jepte dorën, më trikte në maj se do shikonin burimin atje. Pa gjithë keqe. Më jetë të donë që gjithesha unë, unë gjeshte trena të kote, bje fjara. Dhe pra, i leta i një gjë Hyseni, po fantastik, pra, mali të bënë që... A i gjëndimon të dhe neve. E, ju, po patirë, e ju. Dhe, kjo një gjithë në mali. Një në 2-3 muaj, një list shaktuar, një dit, një vajtje, pas edhe si pas së mundjes, një avë në vit, po se po, si pas së mund. Lenia e Gramshin një në vit, me pa diskutim, Lenia e Gramshin. Ka atje ligja? Po ka ligja ti fut kemë të pra. Do të thënë ka në Gramsh, ka në Elbasan, ka në Sanda, por ka në Përmet, ka në Ardenic, ka në Peshkopi, në Dibër, ka në Fushkuj, ligja. Tepelena, po kemi Përmetin. Përmeti bën çfarë? Kemi Përmet. Bën çfarë? Bën çfarë? Po në Përmet është kryeve. Kemi një, është sigurisht. Përmeti. Po ja Përmetari ai çfarë më bëk? Aty jemi ne. Aty afër. Po, kështu që unë mendoj që njeriu ka shumë alternativa që janë të lehta, janë të pakushtueshme, që rregullojnë gjithë temperaturën e trupit të brendshme, rregullojnë pH-in e trupit. Për shembull, nëse ti ke një pH në trup acid, e ke jo 7.3 sa ç'është normale, e ke 6.5, nuk ka vlerë ilaç. Është edhe që doktori duhet i thoj, pieçi pH-in e gjakut, pH-in e urave të trupit, kur e ke bazik, atëre ka vlerë ilaçi që bëhet nga bazik plus ilaçet që janë acide, bazë duhet të jetë më e madhe baza që ta kthej acidin në bazë, edhe quhet që ty të ka efekt ilaç. Qofse ti e ke 6.5 ilaçi, më falni, pashin e trupit, 6.3 që është acid, 6, ti e pa acide prap, acide dhe acid bëjnë acid kub apo në katror. Kështu që është shumë e mirë se ajo nuk ka. Bëni acid i gjallë domethënë. Acid i gjallë, acid i gjallë. Ja acid që ecën. Po. Ne shpërthejmë acidin nga vesh. Ne po e themi me shaka po këto janë vërtetë. Edhe kjo nuk ka nevojë që ti jesh ti mjek. Mjafton një inxhinier si punë jon, me çik vëmendje, mirë thar, me çik vëmendje, nuk po them rolin, nuk po i zëm vendi mjekut në këtë rast. Po, po, është një trupi është kimik. Metodë, këto janë metodë alternative. Trupi është industri kimike, fabrikë trupi atë radhë. Si e mendon ti këtu në mendje, ajo prodhon hormoni, e mendove gripin Covidi, ashtu e mendove ti, ashtu prodhon trupi një lëng që të quhet Covid me vërtet ajo në gjendën tënde dhe pastaj ikën për leshti. Pse mendon që është psikologjike më po 99% po gripi është normale po. Momenti që se ai kapet në rastin një kolegu im, shok, profesor, edhe njerëz të mbledhë mekanikur për lesh, gjuna mos qoftë se kishte një kulturë, kishte një kulturë caktuar më që rrimse që ti je monokulturë, është shumë e rrimshme, nuk ka qenë bota kështu. Dhe ti duke qenë monokulturë kulturë, vetëm një kulturë të ndërë, aty të specialistë, bëllë në bëmë. Dhe i vetëm i fokusuar aty 100%. Dhe ti beson 100% të tjetërin, që këtë gjenjerën për shkak të qeverisë, gjenjerën këtë. Për shkak të shumë gjërave, faleminderit, të shumë gjërave, gjenjerën, ti e beson këtë, dhe ti nuk e idenë që të mendosh disa element të thjeshtë që janë inxhinieri mendimi, e gjeta fjalë, inxhinieri mendimi, të menduar. Do të thotë që ti marrë qëndrim, çfarë do të thotë? I fut pyetje hemisferës majtë të trurit, i fut pyetje për gjithë të gjithë. Për gjithë të gjithë. Bra, për gjithë. Asnjë edhe fëmia. Ti kupa ti tani se je. Edhe fëmia kështu e kupon. Nuk i thua fëmijës pusho, mos foli, riu. Jo, ja shpjegon, i thua, i bën pyetje atij pse duhet ta bësh ti gjeti. Dhe ja shpjegon pse s'do ta bësh. Do të përgjigjesh keq pastaj e thua riu. Ai e ka gati ai hemisferën e majt për të gjetur përgjigje, po ti nuk e lë. Ko, nuk i lë kohën përgjigje, sepse i bë o dajak ose i bën ose i bën një dhunë. Edhe nuk do të thotë. Si fëmia e vogël, ashtu edhe një nitam shumë shpejt të gjëra, po janë këto janë më së vërteta. Nuk është ngul këmb që po bëj rolin e dikujt. Jo, absolutisht. Këto janë gjëra shumë të thjeshta që me vërtet e ndihmojnë njeriu për të dalë nga situatë, për të marrë një qendrim. Unë për vetë s'kam bërë të Covidin, sepse i bëra pyetje 2 ditë.
A para, po, jo vetëm unë, gruaja, djali, nusja, edhe fëmijët e mi bile, nipit, nuk e vuajtëm në fare. Unë isha shumë i qep, shumë i pasur. Unë kam ndarë ndima, unë kam puthur plaka, duke ndarë ndima. Pa problem fare, ndërkohë që ne rinit izoluar. Si ishte kjo, kam puthur plaka? Ne, kam puthur plaka, nisoj. Atëre, pse s'më duhet kë Covid muat? Pse? Se kisha në mendje pra që ky është një lexuar literaturë angleze, gjermane që më vini nga jashtë dhe isha bindu, është një grip i zakonshëm, mund të kapi këta 7 si doli fillim 70 vjeçare ku ka dhe se mund të shojë ruse, pastaj e zbritën 65, ha. E zbritën 50, e zbritën ke gocat, ke gratë, por nuk ishte njerëz që kuaj gratë, po gratë i mbron Zoti deri 42 vjeç. Sa kohë që vet pastrohen, është perfekt. Ku ti ku ti erdhën? Ku ti erdhën? Pastaj çuan ke fëmijë, pastaj çuan ke fëmijë. 0-12 vjetë fëmijët i mbronë, dhe zoti prapë, i mbronë, palera ta, e janë gjithë në barkë ata, që vini ke ato gradë shatëzane. Shatëzane, po. Ato janë vetë mbrojtur, po. Ato janë vetë mbrojtur, po. Ato janë super të vetë mbrojtur, po. Gradë shatëzane, deri sa lini një vjetë fëmijë, është super i vetë mbrojtur. Që kur i ka ato bunkerat me plumbë, që nuk i zëtë dhëtë, që se e mbronë ajo fjala, pa në quen me leqe, fëmijë, me leqe, si e ato qengjit, si delet e urta, e tjere, e tjere. Pra, ka shumë gjëra që njeri u do të mbaj qëndrim ti. E mua më thonë shpesh, po ti da i ditë gjitha, u zi gjitha, u di metodikën e mendimin. Zi gjitha, u di. Kam lexuar, normal që kam lexuar. Dhe normalisht edhe i ke dhe gjëra që i ke të jetuar vetë, i ke provuar vetë. Po, ti i kam provu vetë. Po kur them për Lenin që është një liçen i zi, po e kam provuar 2-3 herë vetë, jam dhier shkëlqyshëm, jo mirë, po shkëlqyshëm. I kam shtyr 2-3 muaj, 5 muaj me gjendjen Lenin. Po edhe 2-3 muaj me këtë kupën, edhe 2-3 muaj me përmetin, 2-3 muaj në rregull. Po janë doktorë në smura, hidhen kupa. Si si kanë pra, hidhen kupa. Do të pa, na ndihmojnë kupa kur jemi smur. Po vetëm se duhet të rish brenda, do të jetësh në darkë. Që mos sepse kur jet ditën dhe del më një herë, mu ta marr shumë më tepër se tubi është në gjendje temperatur industri pra kimi, është në punë sipër. Pra si mund ndrosh ti edhe një nxehtësi të madhe që është tubi që qarkullohet nga kupa, po edhe një ftoje që do të dalësh jashtë etj etj. Pra diferenca për ta mbyllur, ka ndonjë efekt anësor nëse çdo kush mund të zgjidhë të hedhë kupa? Absolutisht jo, të heqësh gjakun, çfarë efekti ka? Helmë do heqim. Çfarë efekti ka? Duhet të pastrosh. Të paktën këtë pak të tre që të themi atë që është sigurt 2 herë në vit. Muajt e ndryrimit të gjakut, pse ndjen vapën në shtator ti? Sepse tani temperatura është sinkorik, bie fjala ose jo. Mirë, temperatura është sinkorik, ti e durove sinkorik, po duke qenë se gjaku jot është ndryruar tani, po ndryrohet. Po ndryrohet tani nuk e duron. Po pa tash shtatorët e tonë. Shtatorit e tonë. Ti nuk e duron dot. Ti një të temperaturë ti e ke duruar sinkorik sepse ishte gjak tjetër sinkorik. Tashi shtatorri, duke qenë se ke gjak të ndryshëm, që po llohet etj etj, ti tashi nuk e duron dot këtë vap, duke sigurisht është vap edhe në shtator. Sepse ndrimi i gjakut. Prandaj me shkurt është që 2 kupa në vit, 2 vaj recini tash pra, vaj 1 litër në vit. Një liqë vit, bravo, një liqë vit, pak në disa ditë, disa orë. Si kam bajtë rëmënte, kam bajtë rëmënte. Dë kuba, një vaj e cini, një liqë vit, marojnë. E pasaj di, që ta fëj, edhe anë gjera tata ta, brezi këtyre di, i të rinjive di, edhe, po bëj një vaj e cini, pak në kompesore. Edhe elmon zonë e trashi, e duhet edhe një tubo, edhe ndoj një në vit edhe një tubo nuk është kejti, një tubo. Një tubo kështu, një tubo kështu, me pomp, nga mbas, Një larje, takë. Jo me këtë tingëllon. Duhet një larje, re. Po mirë. Do të të dalin dhe flokët rrezik. Mirë, ha suflaqe, ha mishë e rrisë. Ha mireqe të gjithë ditë. Me e selli pasaj kalli aty nga mbrapa e tja. Ha, dakor. Jo, profesor e gjigat. Po të ndërpres disa herë, sepse s'duash të nga kritikosh, pasaj më mbajtë të më shumë se duhet të ndët të vizja. Jo, jo, ne, unë po të temë. Falenderit shumë që ishte sot me ne, do nga përëtosh të avisht dhe erë tjetër. Po, sa e të kini nevoj ose kur ka ndoj lajmë, por ju po vijun. Për ne, për ne. Për atër duke të ndyrë, në vijë. Së nge telefon. U bënë edhe këta si Arjan Qani, si Febz, ua, së nge telefon këta. Që pas të sajnë dhe që i fjesoj, pas të sajnë intervjise do ndryshojnë. Mirë më rehu, nuk e di dhe kërë, unë s'kam gjë, unë i dua njerëzit. Unë për na jam bajqë jam, si që ishtë. Unë dua njerë ju. Dua njerë ju. Por si pëse dua njerë ju? Se më parë se dua njerë ju, dua kafsh, dua qeni, dua natyrë, dua ujnë, dua shkembi, dua gjitha që amë rethojnë. Pa ne e thonë mjedis, mjedis nesh. Kjo është mjedis. Më shqip nuk gjendot. Pra, duke dashur gjitha këto, ti do dhe njerë ju. E kundër ta, ku nuk i do këto, ti e ke gati, bëjë gati, dhe i ra që i skema, i skeu, pa. Edhe është dhe këtu.
Faleminderit shumë profesor. Shumë faleminderit profesor. Shihemi pas pak me doktorin e radhës.